pse nuk kanë besim, pse nuk u entuziazmuam ne se u arrestua një ish-ministër? Pse nuk u entuziazmove fare ti? Jo, e ti pse, sepse nuk më lë, nuk më lë fullani të entuziazmohem ose nuk më lë Tahiri të entuziazmohem ose nuk më lën të tjerët që edhe janë shfryrë si fluska sapuni dhe pastaj që arrestimi është mund mos sjellë asgjë në fund. Ose më thuaj një rast që ka çuar deri në fund edhe që këto peshqit e mëdhenj të 2017-s nuk na kanë përfunduar në Cironka. Në mënyrën se si janë ku ka deri ku ka shkuar çështja. Po kjo do të pa gjykon jo apo edhe tani sa duhet ta presim hovën me kaq pasion. Shikoj ne me kaq pasion, me eksperiencë flasun ti me çfarë flet rutina. Nëse ti do të flasësh me optimizëm, me optimizëm me dëshirën e madhe për deri tani. Edhe ne kemi pas dëshirë shumë të madhe që të shkuash më rinë në këtë. Po çka kemi parë deri tani edhe pse do na lind tani kjo? Cili është tani pigmenti që do të bëj mua të besoj që këtë do. Njëri që shkon si a mund ta pranojmë që është fillim pozitiv? A mund ta pranojmë që Zoti Koka ka qenë një nga njerëzit që është kamur pikërisht për lidhjeve politike që kishte dhe ishte një nga njerëzit që ishte një super i rëndësishëm në Durrës dhe kishte lidhje kriminale. Pra goditja e tij, më fal, më lë ta marr. Goditja e tij ishte një gjë shumë e madhe. Për të shikojmë se sa më dhe do jetë. Goditja e tij ishte goditja e Fuanit e madhe. Mendoj që lidhjet e tij kriminale dhe rrjeti që ka, nuk e di, në fakt që në goditën e Kokës është, pra ti ka për njerëz të mëdhenj, jemi duke folur që do të jemi në hapat e dhura, më kupton, unë mendoj që jemi në hapat e dhura. Dëshkimi më i madh, dëshkimi më i madh që është bërë në Shqipëri është për njerëzit që nuk paguajnë dritat, ose nëse ti nuk guxon të mos paguash atë faturën vjetore të pastrimit të dritave. Çfarë problemi ke ti me qasjen e Edlirës? Jo, problemi është që unë e kuptoj këtë dëshirën e madhe, e kupton edhe mos këmbulljen që ne të ecim edhe të realizojmë të gjitha ato gjëra që duam dëshkueshmërinë për atë që pretendon që të gjithë ata që kanë qenë në këto dosje, pra të gjithë ata që janë në rrjetin e kësaj afere të futen në burg. Patjetër që të gjithë e dua edhe unë këtë gjë. Por sot ne duhet themi të paktën të pranojnë një gjë të vogël, të pranojnë, nuk po themi të ulurasim nga entuziazmi i madh që ndodhi kjo gjë, por minimumi të pranojmë që këtu është goditur një njeri i cili ka qenë një person shumë i rëndësishëm për sa i përket saj. I fuqishëm, influencer. Po, me shumë influencë. Jo vetëm ka qenë, po është ende. Dhe i lidhur fort me politikanë të tjerë. Pra, kjo është një goditje shumë e fortë që i jepet Ramës dhe është goditje shumë e fortë që i jepet politikës së tij.